Vrasja e Demir Bickës në Fier ngriti në këmbë policinë e shtetit me posbloqe të shumta, siç ishte ai në rreth rrotullimin e Savrës në Lushnjë, cili do drejtues automjeti që sheh shenja dalluese të posbllokut, në rast se i kërkohet është i detyruar të ndalojë e të identifikohet para uniformave blu në kuadër të masave për kapjen autorëve të vrasjes. Por ndryshe ka ndodhur me një të ri nga Berati, shitës fruta perimesh në Elbasan, që teksa drejtonte makinën, ka nxjerr telefonin të filmoj efektivët rreth orës 4 të mëngjesit të 24 tetorit. Policia thot se ka ndaluar makinën me targ AA935CR, por Amarildo Hoxha, 28 vjeç, banues në Drenovic të Beratit, ka refuzuar të jap dokumentet e identifikimit, duke e fyer dhe ka nosur për jetën efektivët e policisë. Ndryshe pretendon i riu. Gjitha dokumentat e mjetit ja dhash. Në kroskot makinës, para makinës kisha telefonin se po i gjizoja, po gjoja muzikë dhe po via live nga Firi aty. Ai e pa atë, tha, do me i qesh mua na punë aty dhe filloj me të ofenduar me çfarë dhe bjerë telefonin, tha, para se të godiste. Unë si ja dhash telefonin, më hapi derën me zorë, më shqeu bluzet, e keni edhe pamjet e para, më shqeu bluzet, mori telefonin dhe mbinte me telefon kokë dhe më shante, jashmase. Po kisha halë më më fuz në i drogë, në i arë makinë, se mori makinën ti me këtu. Ai policë që më goditi dhe iku. Mua më ka iku dhe shikimi këtej nuk shof me. Që në ky sy jo, koka jash masë më dhem. Vetëm ati jem thote, më shante, do të vras fare, thoshe, do të i qafe. Dhe më ka godit jash masë. Po ti si me ndonë, qëfar ja caroj ata? Ata ja caroj vetëm telefoni im pse ishte live i vendosur dhe po i filmoja unë ata. I shefshir ma theu telefonin, ma i ma mori e ka prokurori, që asë numër asë kishën asë gjemë, thjesht me uniforma. Pas kësaj situate, në një njoftim zyrtar, policia thot se ka bërë shoqërimin forcërisht të 28 vjeçarit në komisariatin e policisë Lushnjë. Babai i të riut flet shkurt. Prokuroria e Lushnjës ka nisur hetimet në gjendje të lirë për Amarildo Hoxhën, ndërsa u morën kallëzimet e punonjësve të policisë, kallëzimi i të riut dhe vendimi i ekspertimit mjekoligjor. Ndërkohë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nano ka çuar një grup pune në komisariatin e Lushnjës për nisjen ose jo të një hetimi disiplinor në rast se konstatohet tejkalimi kompetencave të efektive në kryerjen e detyrës.